është centrali më i madh bërthamor në Evropë. Zaporizhja ishte cak i tre granatimeve nga forcat ukrainase gjatë të premtës. Kështu të paktën tha zëdhënësi i Ministrisë së Mbrojtjes së Rusisë, Igor Konashenkov, sipas të cilit 4 nga 17 predha që u hodhën rënë biçatin e bllokut kryesor. Granatimet erdhën nga zona e Marganecit të rajonit Dnipro. Situata e rrezatimit mbetet brenda normës. Kontrolli i gjendjes teknike të stacionit bërthamor dhe mirëmbajtja funksionale e tij po kryhet nga stafi teknik operacional. Dërsa raketat ruse të shtunën në mëngjes u raportuan se godetën qendrën e qytetit të dytë më të madh në Ukrainë, Kharkiv. Aty mbeti e lënduar një grua. E në qytetin e Donetskut i kontroluar nga Rusia, shkollat dhe mësuesit po përgatiten të fillojnë vitin e ri shkollor, sipas programeve ruse. Ne do t'i furnizojmë plotësisht shkollat tona nga klasa e parë deri te 11. Kemi si librat të historisë, rusisht, letërsi e gjeografi. Literatura shkollore u dërgua edhe në qytetin e Mariupolit, derisa të gjitha materialet u tha se do të kompletohen deri më 1 shtator.